jem të bëjës me Serbin dhe a keni pasur pas... Pas si përfunduan takimet dhe pas daljes sime në medje në Bruxelles, ku ekspozova këtë skenar të pakuptimt, në të cilën synimi është mbysë shtër marveshjen bazike përveç asociacionit, ndërmjet si lëshoj për media një dokument sekuencimi për të cilën u tha që Vučići e pranoj e Kurti e refuzoj. Një informacion i tillë është tërsisht i pavërtet. Shtuar këtu që në atë plan të Lajçakut zbatohet pikrisht ajo që Serbia e kërkonte në dokumentin e saj që e përmenda më herët. Imam dva pitanja za vas, gospodine premijeru. Prvo pitanje, pominjete da Beograd... Pse gjithë kjo ka trahur informacionin nga zyra e Lajçakut? Këtë besoj e kupton çdo kush, sepse është e qartë që informacionin nga zyra e Lajçakut është i tillë që nuk çon kokën për neutralitetin e tij dhe për ta mbrojtur gjithë përfshirjen e planit të zbatimit të sekuencuar, dhe përfunduam paradoksalisht në një situatë ku paralajmërimet e Vučićit përputhen me ato që më pas thot ndërmjetësi. Më lejoni të përfundoj këtë fjalë time në hyrse me konstatimin që me 14 shtator pati një pozicionim të qartë të ndërmjetësit kundër Kosovës në përgjithësi dhe kundër marrëveshjes bazike në veçanti. Kështu, ata kanë shkuar shumë largë me goditjen e të ardhmes Kosovës. Në situatën në cilën jemi, vlerësoj që nuk mund të shtrembrohen në gjykimin tim me asnjë hedhje e hirit syve. Ose do e zbatojmë marrëveshjen bazike në tërsin, në plotnin e saj, ose nuk mund zbatojmë vetëm ato që i do Serbia. Kjo logjikë ka vdekur dhe një republikë e pavarur e Kosovës nuk mund, nuk duhet dhe nuk do të ecë në një shteg të tillë. Ju faleminderit e tash për përmbajtjen e marrëveshjes, por nuk pam në shkrim prapë nga në mesusi kjo leju dhe Kosova. Kur kam përfundu krejt takimet, neve në zyrën ku kemi qëndruar ekipi jon dialoguës, ne ka sjell asistentja e zotit Lajçak një dokument që është më i vjetër se 6 muaj. Vazhdimisht na kreative, konstruktive me propozime, ata të mos na tregu neve që vesh një rapol po propozon. Dhe krejt në fund është shumë interesant që është sa ma konstruktiv edhe kreativ une, qash ma nervoz e të padrejt ata. Ta shdë me dhënë, unë kam besu që kreativiteti dhe konstruktiviteti shpërblehet, jo që më dërshkohet. A mëj me dy anar me pleni bilet për liberalizim vizave?